you know, No, longer than mine, but white is mine. Para së gjithash, siç e thash ndonjëherë, në politik mund të thuash gjëra për të cilat nuk je krenar dhe në këtë fushat po. Kam thënë disa gjëra për të cilat realisht nuk di e mirë, por nuk di e mirë sepse kjo u lidh me atë që ndodhi, që nuk ka fare lidhje. Fare. Arsua pse u tregova jashtë për me të, ishte sa i bëri disa deklarata shumë të papranueshme, të tilla si do e çonte përpara procesit në prer të helenizimit të Imarës. Kjo është diçka që nuk mu të thuhet në Europë, në këtë Europë. Kjo vjen nga një shkuar e errët dhe shumë e largët. Pastaj, sigurisht edhe të tjera që nuk ishin realisht aspekt të mira. Fliste sigurisht atje për të çliruar Imarën. Nuk e di prej kujt, po mund të flasim për këtë. Nuk jam dakor që një vend i huaj, një qeveri e huaj të bi komente të thela rreth dhe primeve të sistemi të drejtsis se një vend i tjetër, edhe duke qenë vend e mjaftë mike. Si pas meje, kjo nuk është as pak e Europiane. Si fillim, duhet të bazuemi në atë që ne dim, sepse nuk dim gjithë shka, të të marrin vesh do gjë kur prokuroria e posaqme të paraqes provat e plota në gjukad, dhe ende nuk kemi shkuar aty. Por, bështetur në atë që dim, a ju kap në flagrant, pra u kap në veprime sipër të bjerë e së votave, si kur ishtë me rjetin e ti të bjerë e së votës. Së dyti, leja sepse këtu është përqendruar vëmendja tani, e drejta për të marrë leje për të bërbetimin, pikë se pari, në këtë pikë të dytë, as në legislacionin shqiptar, nuk eksiston kompetenca e qeveris, ose Krye Ministrit të nëzjerë leje për një të daluar në paraburgim. Në paraburgim e theksoj që të dal nga burgu. Kjo nuk eksiston. Ga nga tjetër, a i, avokatët e ti, apo kushdo qoft, duhet të kalonin për mes gjukatës për të akorkuar këtë gjë, e cila më duhet ju rrithem nuk eksiston në legislacioni shqiptar. Nuk ka diçka të tilë që dikush të marrë leje për të bërbetimin, nërko që është të paraburgim për një krim në flagrant dhe gjukata e ka refuzuar tashmë. And then uh, I got in contact with someone that uh...